dia, a ishe dashnia, a sikur ta dia. Ni murmën te mia, ni murmën te mia, e nish kjo dashnia. Shiko, një frym të jashtëzakonshme që ka futur Baba Rama, po, pra Baba Rama, sepse ka investuar shumë në rolin dhe protagonizmin e femrës, në shoqërinë shqiptare në përgjithësi, për të treguar me të vërtetë që është një fuqi reale, një kontribut real i integrimit të Shqipërisë në gjitha institucionet euroatlantike dhe mbi gjitha në revolucionarizimin e shoqërisë tonë të re, demokratike dhe Barazia gjinore, bjeri me dy fjallë, gori. Barazia gjinore. Si ma thejmë të bjeri. O, Gjefri, sepse ishte kjo. Cila ishte? Kjo, Petrit Vasili. Se ka, ma këti emisioni kjo, Petrit Vasili. Eni Vasili. Eni Vasili. E ma mira vash, Eni Vasili. Nuk e linin burat të fliste. Se linin. Nuk e linin të digjojë që këdjojë. Se nuk kemi mes ekonomistësh, ju. Kryeministri është artist dhe thotë ta besojmë. Besa. Argumenti jo. Pyetja bën statusin. Argumenta gazetares publik. A do politi të mbaroj? Do politi të mbaroj? Ta mbaroj patjetër. E çmendën burrat. Se të çmendin burrat. E. Po ai taksixhiu që kishte thënë që unë jam bërë si pipero. Si pipero tani është bërë kart. Unë po shoh segmenti ku ju jeni duke lëvizur, është totalisht i lirë i boshatisur. Kjo është para shumë ajo që ju parashikuate që në lidhjen e dytë nuk është se do të ketë ndonjë val të dytë të trafikut. Pandi, përshëndetje, aktualisht ajo që unë përmenda si eksperti trafikut ose po? Si në thojza si pipero i dhënies trafikut në sensin e transportit, jo në sensin e doktorit, sepse mendojmë që na është bërë kjo vala dytë sigur, po na del dhe nëndër vala e, vërtet. Kështu që për mendimin tim vala dytë në kohën e trafikut nuk ekziston. Është shumë bukur pas ka thënë. Mirë. Domethën ai që parashikon trafikun quhet pipero i trafikut. Trafikut. Ai që parashikon motin është pipero i motit. Po shëndetin është pipero vet. Piperot e humorit. Po, për të ardhurat këto gjitha në banke. Piperua e Piperua bankar. Mi, po mëse këthej kokën shumë e të zetë, do këbu të shmish. Erdi të torje. Edhe ku do të drejtosh pastaj? Në Derales. Ata mësuar në Nebikua. Si, si ishte. Në Nebikua në Erse ka shëruar shumë njerët. Jo, në di me kështu. Jo. Në Nebikua që ishte ndryshe. Në Dera e Banjës, preke me gju dhe linje shenjen. Po ku preke të Banjës? Në Dera, në Dera e Banjës, jo poshtë. Dera dhe pasaj duhet të ngrinje e kembën, atje ku kishe vend gju, edhe mishi vinte në vendi vetë. Ose ishte ajo nëna që tha, isha la këput mishë rama, të vi unë t'ja litë. Malkovi ajo. Po ku do shërojsh, me? Nëna, dhe e fundit, më thanë që ke një mesazh për Edi Ramën. Faleminderit shumë, Edi Ramën si bëj shumë, japë dorën, t'mapi dorën. Pra këtë kërkon, që Edi Rama të vi dhe të japi dorën. Po nuk ti ku ta gjej. E shala për puthë mishë të vikë, unë të më tje lehë mishë. Po përse si të rezultore? Ka të përme do të që ka mirë për të ministit kjo. Nuk kam të të rejmë, po e më rejmë. Që a punë të e imi me me, nuk di që të rejmë. E, si që thotë dhe doktor profesori i shkencave, analisti i shquar politik, amerikani i vogël Jeffrey Zenelson, Graj Gomari Tak. Kaq ishte edhe për sot dashurmiq. Në këtë mbrëmje të sajentes, ne duke uruar një natë të mirë. Ju lëm takimin e radhës nesër ditën e premte në emisionin e fundit të kësaj jave për të gjëra të reja të bukura dhe mos harroni. Kemi fatin e mirë që kemi politikë të që ngjarjet i ka aq të shpejta, aq të shpeshta sa ju thua natën e mirë. Sot janë tërë betejat nëpër televizion, ju thua natën e mirë. Ku pa gjumë? Natën e mirë, ne të dy më. Ne të dy. Ne të dy po, më pa. Vazhdoni të takohemi nesër. Shikoni prralla nëpër televizion se prralltarët nëpër ekrane janë sot.